Rezoluta e Parlamentit Europian, nëse mbetet në draftin që u publikua në media, do të përmbahej në një kërkesë për hetim ndërkombëtar të zgjedhjeve në Serbi. Mediat në Serbi tashmë i kanë publikuar të 28 pikat e rezolutës. Parlamenti Europian, i cili po debaton për Serbinë, beson se në zgjedhje janë shënuar parregullsi dhe manipulime të shumta, dhe se këto media kanë kryesisht të njëanshme në favor të partisë në pushtet dhe se totali është i papranueshëm për një vend që është kandidat për anëtarësinë në Bashkimin Europian. Autoritetet në Serbi po tërheqin vëmendje për faktin se sulmet ndaj vëzhguesve ndërkombëtare janë të papranueshme, por kjo nuk e pengoi kryeministren Ana Brnabić, që të vazhdojë të njëjtën mënyrë. Ndërkaq që e fundit e krahasoi këtë rezolut me Radio Mileva dhe deklaroi se ajo përmban gjithçka që opozita ka thënë ndonjëherë për zgjedhjet. Besimi në procesin demokratik është lëkundur, por autoritetet serbe nuk shfaqen as dëshirë më të vogël për të pranuar faktet e parashitura nga opozita serbe apo aktorë ndërkombëtar, sado që fuqia politike e PS duhet relativisht të dobët. Toni i ashpër i rezolutës së shpallur, ndoshta do të ketë ndikim në lëvizje dhe vendime të shumta politike.